Ministrja Belinda Balluku refuzon të zbatoj vendimin e gjykatës administrative duke vendosur t'jap me koncension shërbimin për kontrolin e pompave të karburantit. Më herët togat e zeza kanë vendosur që Ministria e Financave të ndryshoj kriteret e tenderit për koncensionin prej miliona eurosh, por ky urdhër nuk është zbatuar. Të hënën është shpallur fituese e koncensionit pikrisht kompania e cila kishte kërkuar marrjen e këtij shërbimi, Noa Control. Kjo kompani ka përfituar koncensionin 20 vjeçar me një vlerë investimi prej 70 milion lekësh, ndërsa pritet që të gjeneroj 50 deri në 60 milion euro të ardhura. Operatorët të cilët e kanë kundërshtuar edhe më herët të koncension që sipas tyre i takon shtetit, kanë argumentuar se kjo do të përkthehet në kosto shtesë për konsumatorët dhe do të sjellë ambulli në treg. Aktualisht kontrolli i pompave në stacionet e karburanteve kryhet nga Drejtoria e Metrologjisë dhe të ardhurat nga ky shërbim 2 deri në 3 milion euro në vit përbëjnë buxhetin kryesor të kësaj agjencie. Ndërkohë, ditët e fundit, qeveria ka ndërmarrë edhe një tjetër nismë ligjore për krijimin e Agjencisë së Rezervave të Sigurisë së Karburanteve, që pritet të çojë në rritjen e drejtpërdrejtë të çmimeve. Nëse ky ligj hyn në fuqi, atëherë çmimi i naftës do të rritet me të paktën 20 lekë për litër.